Partia Demokratike është qartësisht kundër vendimit të qeverisë për të shtyrë koncesionin e markimit të karburanteve, pasi për ne ka dështuar tërësisht në përpjekje për të luftuar kontrabandën. Për Partinë Demokratike është e qartë se shtyrja e tij dhe për një vit do të rëndojë në xhepat e konsumatorëve rreth 7 deri në 8 milion euro. Partia Demokratike do të vijojë të denoncojë publikisht dhe në organet përkatëse çdo rast abuzimi, vjedhje apo korrupsioni.